Datat e ndryshme për mbledhjen e kuvendit kombëtar kanë thelluar edhe më tej ndasit në Partinë Demokratike. Sali Berisha nuk tërhiqet. Në një konferencë për mediat, fill pas vendimarrjes së Lulzim Bashës, ai deklaroi se kuvendi do të mbahet në 11 dhjetor. Ai kuvend do të mblidhet, jo si pas rendit të ditës të peng kryetarit, por si pas rendit të ditës që ata guximtar kanë firmosur në formularin e tyre. Firmat e delegatëve si pas ti kanë të meruar Ramën e Bashën. I vini gishtin kokës, u them të dyve. Sa ata që kanë vu firmën aty, ata nuk do të pranojnë kur që njeri në botë të ndryshoj dhe një germ nga agenda që kanë përsaktuar. Ish kryetari Partisë Demokratike tha se revolucioni që ka nisur është paqësor, por paralajmëroi që askush të mos luaj me të. Unë ju garantoj se ky është një revolucion më paqësori, por nga ana tjetër është një revolucion. Mirë ata që kërkojnë të përballen me të. Berisha mbështeti propozimin e Edi Palokës për verifikimin e firmave nga përfaqësues të dyja grupimeve në PD, teksa tha se në përfundim të foltores do të rikthehet në parlament.